Dosja Shullazi ka ndezur një situatë kaotike te krimet e rënda ku është nevojitur edhe ndihma e policisë. Tensioni ka kulmuar pas ditën e sejntes, pas dy urdrave të njëpasnjëshëm të prokurores së përgjithshme të përkohshme Arta Marku për nisjen e procedimit disiplinor për 10 prokurorë të krimeve dhe transferimin në rrethe të 3 prej tyre. Sipas burimeve, pas këtij urdhri, disa nga prokurorët janë drejtuar zyrës së titullares së krimeve të rënda Doni Kaprela, ku kanë kërkuar shpjegime. Sipas burimeve, drejtuesja u ka kërkuar të lënë zyrën dhe duke hasur në kundërshtinë e tyre ka kërkuar ndihmën e policisë. Mësohet për këtë shkak, veç disa efektivëve në godinën e krimeve të rënda ka mërritur edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu. Ndërkohë bëhet e ditur se është caktuar grupi i prokurorëve që do të përfaqësojnë organin e akuzës në gjykimin ndaj Shullazit dhe miqve të tij. Sipas burimeve jo zyrtare, grupi i prokurorëve do të kryesohet nga drejtuesja e krimeve Doni Kaprela, ndërsa në përbërje të tij do të jetë edhe prokurori Gentian Osmani. Ende nuk janë bërë të ditur emrat e dy prokurorëve të tjerë. Të premten u mësua edhe dërheqja e prokurorit Sokol Stojani nga drejtimi i drejtorisë së inspektimit dhe ndihmës për subjektet e posaçme në prokurorinë e përgjithshme. U bë e ditur se urdhri i lirimit për të është firmosur nga Marku në 19 shtator, para se kolegët e tij të krimet e rënda të procedoheshin disiplinarisht. Dosja Shullazi u kthye në mall sherrit e krimet, teksa prej disa seancash pritet të lexohet pretenca dhe çështja mbeti pa prokuror. Kjo situatë krijua pas emërimit të prokurores më parshme Elizabeta Imeraj në krye të prokurorisë të Tiranës dhe largimit jashtë vendit për arsye shëndetësore të prokurorit Enet Nakuci. Të mërkurën, disa prokurorë të krimeve braktisën shortin e organizuar nga Doni Kaprela për çështjen, duke konsideruar të palishëm. Një ditë më vonë, 10 nga prokurorët e rebeluar u proceduan disiplinarisht, ndërsa 3 të tjerë u transferuan në rrethe.